Gjen, duhet ndalem një tjetër ngjarje, në fakt që ju dje e publikuat, e ripublikuat sot, ato që ka të bëjë me një kujtim një fushat mashtrimesh, nuk e di mendimin e regjisë, besoj të kemi dhe emailet se si mashtrohen persona fizik dhe persona juridik. Çfarë është kjo skaj mashtrimi? Ditën e djeshme ose Dje rreth kësaj ore, ka që 24 orë më parë ekzekutimit. Rreth orës 17 të mbasdites djeshme, policia e shtetit ka marrë informacion se persona të pa identifikuar kanë dërguar email në emër të titullarëve të policisë shtetit, të drejtorit të përgjithshëm të policisë shtetit dhe të drejtorit të departamentit policisë kriminale, ku urdhronin qytetarët. Ja, i kemi besoj mendimin e gjithë. Këto janë, këto janë gjende foto që ti ke çuar, po. Ku urdhronin qytetarët të ndryshëm, biznesmen, njerëz që ata merrin informacione që mund të kishin vlera monetare, duke i kërcënuar në një farë mënyrë me këtë lloj emailesh që do të paraqiten në polici, do të bëni këtë me qëllim që qytetarët të trembeshin, të hynin në vizetime, të paguanin shuma monetare dhe ne sa kemi marrë njoftim në parë, me njëri njoftim kemi, nga Tirana, nga Tirana ka njoftim okay. Në parë. Person i thjesht apo person? Person i thjesht, ishte jo person fizik. Jo person fizik, ishte person i thjesht. Me njëri kemi ndërhyrë, gjë e parë që bëm njoftim për qytetarët që të qetësohen dhe të mos bien pre e kësaj skeme, po nga ditë e djeshme deri sot, ka pasur që flasim, ka pasur 10 raste të tjera, të cilat ne kemi dokumentuar, por qytetar duke u informuar që ditën e djeshme nuk kanë rënë prej këtyre skemave të mashtrimit dhe kanë informuar më njëherë policinë. Ja, çfarë thotë kjo gjendje? Çfarë, nëse mund ta përkthejmë, pra ky mandati i gjykatës thotë aty, shof logën e Europol dhe Interpol. Çfarë është? Për ta bërë sa më të besueshme, kanë vënë disa përfaqësi të policisë, për shembull Europolin, Interpolin, kanë vënë emrin e drejtorit të përgjithshëm policisë shtetit, emaili gjatë sikur shkon nga drejtori policisë kriminale nga Neritan Albati, pra për ta bërë shumë të besueshme që një qytetar apo një biznesmen edhe mund të bjerë pre. Por këta persona pra nuk kanë rënë pre, pra domethënë jo, thjesht nuk ka deri në momentin nuk ka pasur. Fatmirësisht nuk kemi rast të raportuar deri në këto momente që ndonjë person të ketë rënë pre këtyre mashtrime. Okej, okay, ndërkohë gjem me që kemi mundësinë gjen për të bërë apel për gjithë qytetarët edhe një herë, ato që ti dërgon për ne gazetarët, ke mundësi ta bësh live tashmë një apel ku duhet drejtohen gjithë qytetarët. Jo vetëm për këtë rast, po unë në emër të policisë shtetit apeloj për gjithë qytetarët që për çfarë do lloj palishmërie që ata konstatojnë, për çfarë do lloj skeme mashtrimi që ata, sepse ne jemi të vetëdijshëm që jo më lart se një muaj ne kemi goditur rreth 6 raste të grupe kriminale që kanë intimiduar biznesmen duke u marrë shumë më të mëdha parash në emër të zyrtarëve të lartë të shtetit, gjë e cila nuk ishte e vërtet, por ata flisnin në emër tyre dhe për të përfituar. Pra, ne kërkojmë që qytetarët sa të përballen me tilla raste të denoncojnë te policia, të kenë besim te policia se policia do të ndryhë menjëherë duke u ardhur ndihmë dhe jemi duke punuar ngushtësisht me prokurorin, me partnerët. Jemi afër zbardhjes së kësaj skeme mashtrimi? Besoj se jemi afër zbardhjes, po t'ja lëm kohë. Okej, patjetër. Gjendja mullaj, shumë faleminderit kënaqësi të kisha në studio. Turoj një pasdite të qetë dhe punë mbar, sepse për policinë nuk ka pushim, ka vetëm punë. Faleminderit shumë. Gjendja mullaj. Faleminderit. Okej, këtu ishte zhvillimi kryesor që kishim zgjedhur për sot. Mos u